Sonte iftari që Bajrami, po. Iftari që ka shtruar kryeministri. Edhe e takojnë në fund. Jo, presidenti kamarier i merr porosinë Lindës. Jo, e takoj, e Po si takoj. mund të shkojë presidenti i Republikës? Kënd e takoj? Të rinë këmbë. Po shik, ta nuk kthej kokën. Shikoj presidentin e Republikës. Po, mirë, më ky është i Ku- Tani pse e nxjerr këtë foto? Para pak ditësh, zonja e parë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës bën një aktivitet në New York. Është më e fisme ajo të Prit, thuash. kur fton të vish nga peza s'ke durim. Kur fton zonjat e para. E bukur ishte kjo për Kjo ka udhëtuar për New York, se për çfarë nuk e di Linda Rama. Por megjithëse Me qetë duket. Megjithëse me idenë që është zonja e parë, ka ftuar gruan e këtij që është në këmbë, gruan e kamarierit. Gruan e Bajram S'është Begës. kamarierës e respektoj tani. Po, çfarë? Se u çua, respektoj. Ka ftuar gruan e Bajram Begajt dhe është e sigurt që Begaj ndihet në faj. Që po të ishte në dorë të Begajt, do qonte Linda një gruan e vet. Unë duket Shiko se shiko se kë kemi, shiko se kë kemi presidentin. Shif tani, duket se Bajrami këtu është çuar për tikur.